kam të ftuar Sabri Pajazidin, përgjegjës për kulturë në Ferizaj. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe, Sabri. Mirëmëngjesi, mirë se vjen. Sabri, aktivitetet e ngjeshura ka pasur në Ferizaj për nder të shënimit të 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Nga atja fillojmë. Faktikisht ne, siç kemi thënë më herët, kemi kalendar kjo datë ose si themi një periudhë e ditën për neve dhe natyrisht përgatitjet fillojnë qysh herët. Sidomos që si vjet ka qenë si themi një fest nivel nacional për shkak të 10 vjetorit jubilar dhe përgatitjet thjesht kanë filluar qysh në fillim vit. Edhe e keni po tabela ka qenë ngjeshur me shumë aktivitete të larmishme sportive, kulturore. Kryesisht tash po bëmi falë vlerësimi, si themi, mas 4-5 ditë që ka përfunduar ky manifestim, edhe vlerësimet janë jashtëzakonisht pozitive. Edhe besoj që jeni dhënë një ocë dhe si medium që keni përcjellë këto aktivitete. Patjetër. Si kanë rrjedhë, domethënë, janë realizuar në tërësi aktivitetet? Po, përgjithsi po, ose mund të themi që gjitha ato aktivitetet të parapore janë realizuar, ndoshta disa prej aktivitetet është doshti zhvendosin për kësaj tabele, sepse ka pas aktivitet tjera paralele që ka pas qoftë të pavarë, për grupe të pavarë kulturore, për shkak që ka qenë pa mundur gjithë këto aktivitetet, se thuja se gjithë ditë ka pas 2 ose 3 aktivitetet në ditë, ka qenë pa mundur i vëtëm për audiencën e për dhe stafën me përsil gjitha. Realisht takimet e para që kemi pasë, zakonisht ne i thrasim grupet kulturore tradicionale, ansambli Kastriotët, Shoqatën Zef Kolumbi, Shoqatën e Piktërorëve, Klubin Letrar dhe Rada, Orkestrën e Qytetit, Korin e Qytetit, Shkollën e Muzikës, ta që është një faktor, ja zakonisht i rëndësishëm për zhvillimit kulturore në Ferizaj. Edhe nda nga dalvi me propozime, vinë me ide konkrete që ka të bëhet, edhe kjo tabel ka ndryshu shumë herën, dhe më në gjatë të takime që kemi pasë, dhe risa është publiku, aty ka 2-3 muaj të shkurti që ka qenë finale. Sa janë kanë të njoftun qytetarë për të përcjellë këto aktivitete dhe a jeni të kënaqur domethënë me përcjellje nga ana e tyre? Po, përgjithsinë ne kemi përmendur dhe kemi diskutuar shumë herë edhe puna e çështja e reklamimit, çështja e njoftimit, e vërtet jemi me në kërkim si për të një ide pak më të çarse çka do të bëhet. Tash kjo forma klasike e shpërndarjes së ftesave fizike thjesht po kalon. Më shumë këtë drejtim për zëvendin rritit socialit. Tejsa virtuale. Edhe kryesisht kemi pasur një faktikisht qytetarët, jo vetëm Ferizaj, por gjithkund e din që presin aktivitete kulturore në kohën e pavarësisë ku ndodhë. Qka kemi pasur ndryshime si vjeti, kemi ikur aktivitete në shesh që kemi pasur, për shumë arsye, para ka qenë që zakonisht nuk kemi mujtë të prodhojmë vlerat mira profesionale për shkak të motit ftoft edhe për shkak që koncertet live ose gjallë që ndodhen në ambientet hapra kërkojnë kushte shumë më të vëlitshme. Edhe pak a shumë në si logje kulturës për të quaj kushtimisht atje, jemi pak në larkësive të audiencës, po njerës të dashamirë të kulturës, njerës që i përcilin aktivitetet, thuja se kanë mësu këtë farë kohë dhe këtë farë hapsine dhe thuja se gjithmonë njën të regullë. Ka posë edhe disa shfaqje teatrale për ndirë të soj, piste disa repriza, shfaqje të reja që kanë ardhë nga Prishtina. Po, kryesisht jemi fokusu në aktivitetet vendore, si qurë mëse temit qytitit të unë, për shkak që Ferizaj është bërë, si temi një farë prodhusi madhi kulturës. I festivaleve, si do më kërës. I festivaleve dhe i koncerteve, i shfaqeve të atërore, i ekspozitave, gjitha. Si vjetë, mësëm, duke nuk imi posë diçka jashtë qytitit Ferizajt. Kryesisht kanë qenë aktivitetet që janë bajt, ose janë prodhu për ekskluzivisht për ditën e pavarësisë. Thashtë nëse të ndalën paka shumë disa aktivitete, në të është ka pasat aktivitete sportive për shkak dëshamirët sportit, turnir në ping-pong, turnir në sha, volleyball, institucionet, femrat që kanë pas lënat e tyne. Kemi filluar kryesisht me 14 shkurët, me aktivitete më konkrete, me simpozionin e pavarësisë, që është mbajt nga zyra për trashimi dhe muzej, me disa ligjerus të veçan nga profesor nga Prishtina. 20 vjetorin të ka që kemi kalu për i pavarësis, është të lu temat ndrësh me diskotime me audiencen, pas taj promovimi libri nga zmen bëty që të Malkim e Shiko, një roman një Weber e Re, edhe kështë bërë bashkëpunim e klubi Letrar dhe Rada, pas taj muzika rauke, sepse edhe rinia për kohë, si të theme atëfar fokusin e vetë,
shfaqje teatrore, Teatri Adriana është shfaqur në Monodrama për një të ditë që ka qenë premierë në vitin e kaluar dhe si vjet është bërë reprizë me tekst Bar Frongut, regjia Fatmir Hyseini dhe në Gjat Gjokli, domthonë Monodrama, aktor kryesor. Pastaj aktivitete sportive ditën në Vejem, pastaj ligjërat në bibliotekë që pashtu ka pas një rëndësi të veçantë sidomos për gjinota të reja, një koncert i veçantë nga ansambli Kastrat nga grupi folklor dhe i vallave, dhe në jetën ditë shpalla dhe çmimi fenesa artisti vitit, për shkak që siç e din edhe audienca, ky që më dosh të shpallën në vitin e kaluar në fund viti, po me që ndodhen këto rrethonat edhe politike dhe edhe aktivitetet e ngjeshura është vendosur në muajin shkurt. Pastaj koncert për fëmijë që gjithmonë bëhet një koncert për ditë pavarësisë nga grupet dhe kurset për fëmijë që bëhen edhe natyrisht audienca e fëmijëve. Ekspozita kolektive që bëhet është tradicionale për 10-ën herë që po bëhet, thua se është bërë në njëshme këtë ditën e pavarësisë edhe ku jepet çmimi i Gustave Sulejmanit është një ekspozit jashtëzakonisht e rëndësishme në fushën e artit pamor për shkak se morën pjesë artistë nga bartrues shqiptare edhe kështë me me epe e ka dhe një vlerë monetare, po qka është më rëndësi është e ka një vlerë, si të themi, serioze, konkuruse. Gjdo artes që të pakten futën në këtë garë, në djetë i ndërum, për shkak që më mështë jetë zekon një serios. Pas të aktivitet tjera, shfaqe të atërore, o Gjulia, regjia Besim Guzmanit, po ashtu ka qenë premier vitin në fund vitin në kalum, dhe naturisht është zekonisht shfaqet mbas së tipe për mirë, nga dalë shtruen reprizave brenda dhe jashtë vendit, edhe naturisht ka qenë një satisfakcion edhe për këtë manifestim të shfaqet, kje shfaqe. Dësa 7 më qkurët e paka shumë botën, bashkëpunim edhe me zyrën në kryetarit, përshka që kjo aktivitet krys, kjo manifestim matë krysisht me patronatin në kryetarit, dhe normalisht me këto farë aktivitet tradicionale, homoshe dhe varezat dëshmurëve, Akademia Salimne, këtë Akademia Salimne, zakonisht prezenten kore dhe orkestra qytetit me Lindin dhe Isofen, një aktivitet jashtë zakonisht profesional. Dhe gjithë kjo manifestim është përmbyllë me koncertin e shkollës muzikës, me një koncert, gala koncert në mbrëmje më 17 shkort. Dhe mund të themi pa modesti që sidomos të dy koncertet e fundit që në majt, mund të themi... Ka pas shikueshmëri? Ka pas shikueshmëri, jo vetëm që ka pas shikueshmëri, po mund të themi me përgjësi profesionale, pa e preashtu Prishtinë, në Prishtinë për Prishtinë koncerte të tilla rrallë më në Kosovë. E kam fjalën në nivelin profesional, nivelin e përgatitur, edhe aspektin teknik, edhe çdo aspekt. Mirë shumë. Me sa po shohim këtu përveç një film dokumentar që ndoshta mungon në krejt këto aktivitete, e keni menduar ndonjëherë? Jo, filmi ka pas. Ka pas? Nuk ka pas, më sa di nuk ka pas aktivitete për shkak rreth historikut për shembull të pavarësisë Kosovës ose Vitin e kaluar ka pas në këtë agjendë ka pas një film dokumentar që është duket në televizionin tuaj që është marr. Po si vetë nuk ka pas. Unë thash edhe në fillim të kësaj bisede që ne kemi pas shumë aktivitete që dorë të eliminojmë për shkak jo për mos rëndësisë, po për shkak të agjendës së gjeshur. Ka qenë jashtëzakonisht tash po e numërojmë pak a shumë 3-4 aktivitete mbrana ditës, ka qenë po përballoshëm edhe vetë stafi më përsjell e lëre me audienca. Ka ndodhur të më u dështu ndonjë plan që keni bërë gjatë këtyre ditëve? Jo, mund të më plot përgjithësi jo, për shkak që zakonisht aktivitetet na dështojnë kur kemi aktivitete jashtë objekteve, për shkak të botit, për shkak të rrethona, po këtu kryesisht kanë qenë thjesht 90% aktivitetet kanë qenë brenda, edhe thash që në fillim ne kemi bërë përgatitje sepse është manifestim i ditën, edhe kemi si themi kemi kushtuar një kujdes jashtëzakonisht të veçantë. Si çdo aktivitet shkon. Në të rrësht se cilë aktivitet është mund të jetë pak në nivel pak më të lartë ose më të ulët, po kryesisht aktiviteti në realizum bost planit edhe bost lirësimit që mi pasi mi të kënaqëm edhe audiencë edhe stafi. Sa i përket mysafirëve, sigurisht që ka pas feriza jasë mjaftushëm, po mysafirë ndërkombëtar për shkakun keni pas nga vendet ndryshme. Po, keni ftuar dikën që na ndërrojë në ndonjë aktivitet. Kështu, ndonjë emër të veçantë jo, si themi aktivitetet kanë qenë të hapura, zakonisht këto aktivitete shkojnë edhe pa pagesë, gjitha aktivitetet edhe nuk kemi bën ndonjë, si themi ndonjë farë kontrollë se kush do të jetë i huaj ose jo, zakonisht na këto
organizata ndërkombëtare ti quaj për shembull ose BEA Kfori këto që janë gjithmonë të thuar të aktivitetit. Është shumë dhe janë bëhet një ftesë publike për gjithë sigurisht. Disa aktivitete kam po për shembull të ekspozita kam po edhe ndërkombëtare, kam po pas diçka emra të veçantë ju, mendoj që janë pak a shumë sepse nuk kam pas shumë nive, si them, nuk kam pas karakter ndërkombëtar këto aktivitete, pavarësisht që kanë qenë të hapura apo janë ndjen ndërkombëtare. Ka pas mysafir domethënë nga Kfori, kanë përcjell ndonjë aktivitet? Po. Zakonisht është një njësi lemtia që zakonisht i përcjell këto aktivitete. Edhe jo vetëm pavarësisht pa ata zakonisht kryesisht i përcjellin aktivitetet aktuese. E kam fjalën koncertet, ekspozitat, koncertet për të rinj, kësë natyre më shumë. Të mos e përfshi edhe manifestimet tjera gjatë vitit që mohon festivalet edhe manifestimet që mohon edhe jashtë objekteve kulturore. Ti përmendë dy çmime, më duket, Finesën edhe një çmim tjetër për ekspozitën. Ka është ndonjë një çmim tjetër apo kanë qenë vetëm këto dy çmime që janë dorë gjatë këtyre aktiviteteve? Faktikisht kjo ekspozita veç është tradicionale, është edhe ka karakter garus, edhe si vetë janë 03 në nominum, për shkak se edhe po ti është nominum është një farë nderi në këtë aspekt. Është shpallur çmimi kryesor, është shpallur përpara Beluli, një artist jashtëzakonisht kurioz në Ferizaj, i cili po bën disa punime të veçanta edhe në pikturë dhe në skulpturë. Ju pak a shumë i dilni disa skulptura interesante që kanë bërë balerinën te teatri ose violinistën ose bletën në qytet. Shumë të veçanta. Si vetë kishte bërë një punim jashtëzakonisht të veçantë, si në formë pikture, dhe natyrisht i ka vlerësuar juria profesionale, ne mund të shohim më shumë ju me vlerësuar. Ka qenë nominum Bërën Kacili, po ashtu një piktor jashtëzakonisht i njohur nga Shqipëria, që ka qenë pjesëmarrës në këtë ekspozitë, dhe Agron Pytyqi, një piktor tjetër nga pedagog në Fakultetin e Arteve. Domthonë vetë nominimi tregon që ka pasur emra të përveçëm në këtë ekspozitë, dhe përfaqësisht më duket kanë qenë mbi 60 pjesëmarrës. Afër 100 konkurrues, po 60 që janë përzgjedhur për të qenë në ekspozitë. Ju dini pak a shumë edhe Galeria Arte, pavarësisht që ka një nivel profesional, është një hapësinë e vogël për kërkesat që ka audiencë ose dashamirë të artit pa mbrojtje Ferizaj. E tjetra ka qenë, siç e thash edhe më herët, artisti i vitit është bon. Është shpallu shpëtim. Po, Shpëtim Selmani aktor, natyrisht këtu ka qenë një punë e vështirë edhe për komisionin edhe për vetë drejtorinë e kulturës, për shkak që është dorë të bëhet një komision i veçantë, një komision i përzgjedhur. Këtë një koherencë të paktën pas më ditë që të bëhen vlerësimet e punimet se cilit. Dallimi ka qenë për vitit të kaluar që kjo qëmë si vjetë është hopë me konkurs, që të artistet kanë apliku, edhe ka qenë një mundësi që ose të konkurrojnë ose të jenë propozuar për dikuj tjetër, edhe gjitha të punë janë bo 3-4 ditë pa ndërprerjer me vlerësimin e se cilit konkurruesve që veç, edhe natyrisht edhe këto është i mjarë me një pjesë ngushtë, si themi, vlerësimit, tret nominurë, Barfrongo që ka qenë shkrimtar, që është shkrimtar dhe ka pasur disa çmime prestigjioze në garat në fushën e letërsisë, Shpëtim Selmoni aktor dhe Agon Qosa një skulptor, po ashtu edhe një skulptor jashtëzakonisht i veçantë i cili ka pasur disa shëtitje brenda dhe jashtë vendit, e sidomos do të veçojë në këtë rast prezenca e tij në qytetin e Gracës që ka bo tash s'm kujtoj të emri humanistët që ka punu dhe në mesin e këtyre tret nominumve është rëzjedhë Shpëtim Selmoni, një aktor i dëshmum tash branda dhe jashtë i cili mori edhe Ferizaj disa qmime dhe gjatë festivalit. Po, gjatë festivalit. Shpallatori më i mirë. Po, se zakonisht du të sharumë edhe të audienca për shkak që këtu shmime i për suksiset gjatë vitit kalendarek që ka të regu, sepse në kemi artes që gjatë gjithë karrierës të jene janë sukseshëm, po nga njerë ndodhë që një vjetë nuk mund me në kodë shka sukseset dukshme. Ose dikush brenda vitit merë shumë shmime dhe ndoshta disa vite pastaj? Po, është ndodhë dhe kje tjetër, dhe më thonë shpetimit edhe pse në mosh të reje për të reguat jashtëzakonisht aktiv, tash me fresk të ka qenë që në festivalin e teatrë, që është problem me qëmimin të festivalin e teatrë në Ferizaj, me shfaqje që ka lumë Ferizaj, pa përjashtu këto farë aktivitetet e ti që janë të pandashme në qytetet tjera, në Prizren, Prishtin, Prishirë, brenda dhe është vendet, Gjermani, përveç si aktorë është i dëshmon kjo dhe si poetë, disa poeziti janë përkëthy në disa revistat njëra gjermone, në gjermanisht, edhe kjo është një sukses që i bashkan qitë të karierës e vjetë. Në flesni pak për aktivitetet
që i keni në plan nëse nuk keni vendosur që të pushoni disa ditë pas gjithë këtyre aktiviteteve? Po, zakonisht ne se cilin muaj thuaj se ka karakteristikat e veta të manifestimeve. Normalisht muaj i shkurtë identifikohet me manifestimin e pavarësisë. Sigurisht. Pastaj muaj i mars, muaj prill kryesisht me aktivitetet shkollore që kemi. Muaj i maj është kryesisht me festivalin e moraleve që ndërlidhet ngushtë me këtë aktivitet. Pastaj muaj qershor është ditë e kulturës, është një muaj pak më i ngjeshur, është një rezultat i aktiviteteve gjatë gjithë vitit, gjatë 6 muajve të parë që mbahet. Korrik i gusht është kryesisht me aktivitete që kushtojnë diasporës. Shtator është ndërlidhur ngushtë me festivalin e filmit, për film, tetori me festivalin e teatrave, nëntori me Kosovare këndon, edhe dhjetor është me koncertet e fundvitit me çmime të mirë njohur, shpallja e vullnetarëve të vitit, sportistëve të vitit, dhe shumë aktivitete fund viti. Po këto janë, si të them, ato farë manifestime qendrore nacionale që mohon, pa i përfshirë këto aktivitete se pak a shumë bosta asoj që kemi vlerësuar në raportin e punës vitit para prak, pra afërsisht ofër 200 aktivitete mohon brenda vitit me drejtorinë e kulturës. Edhe nëse bëjmë një farëllim mesatare, po vjen gati thjesht çdo ditë një aktivitet. Që i bjen që jo s'poshoni asnjëherë. Jo asnjëherë. Lodheni. Jo. Shplodheni. Sigurisht kur i kuri korni suksesin. Sigurisht po. Çlio dhe më mirë është kur audienca i pranon me dashamirësi këto aktivitete. Nëse nuk keni diçka tjetër për të shtuar, nëse kemi harruar diçka për më përmend. Jo, zakonisht ne përmendi goti thjesht çdo bisedë se ta kemi edhe me kolegët me dashamirët e kulturës, ne çka po ngjecemi është zakonisht mundësia e proklamimit të aktiviteteve. E thash po e përsëris edhe njëra aktivitetet ose dy koncertet ose ekspozita që është mojt. Qymi Guse Solimonin, aktivitetet që rral mund të gjesh në bartruja shqiptare, nivellin profesional, nivellin akademik që mbohen. E ndoshta ka njerë këto aktivitetet, pa mërësi që audienca, frizave se përshion, po kalon heshtin mediumet e mëdha nacionale. Nësë pëthëm këtë rastin e pavarësis për shkak që... Gjithë, që ka qenë gjithë Kosovë. Gjithë Kosovë ka qenë fokusi edhe të rita ora për shkak që vërtet e meritonë. Po them edhe në aktivitete tjera, kam fjallën edhe në manifestime tjera, ku në bëndë mjë pavarë. Nga mos informimi ndodhë kjo, apo në neglijuar? Po, pjesërisht po, mendoj që edhe mos informimi, ose në është forma më adekuate informimi, se ne kemi disa e-maila, disa njoftime që i bëjmë disa me diumë, për ndo është dohet një trysni pak ma serios në kuptimin pozitiv që të joshëm ata që gjithësëse të vinë ferizaj. Kjo ndo është një farë dhe ngecje, këto e thëmë zakonishti autokritik që e bëjë dhe për vete dhe për audiencë që jemi kërkemi si për një forum më të mirë. Për ndryshe... Nëse, edhe për fund të ju pësë, për të realizu të gjithë këto aktivitetet, sigurisht që nevojitën edhe kushte edhe mundësi financiare. Si jeni të drejtim këtë vetë? Ta është do shta përmeshtu, kur të futim e të telashet pak, do shta dhe freza ka nevoj edhe për disa hapsina më të mëdha kulturore. Ta është imaginoni përshamë një qytet me 110.000 banorë me gjithë këto aktivitete masive, gjitha për fokusohen në një saldë vogël me 265 ullëse në teatrin në Triana. Faktikisht në rëndë parë kjo objekt është i dedikun për shfaqje teatrore, nërsa ne nuk pëllom të lirë, mas po këmë me zhvillu për shfaqje teatrore gjitha koncertet, gjitha aktivitetet, akademitë së lejmë në përkutimore, në gjithë të sen dhe teatr në munges një sale adekuate, ndoshta bëse që do të mirët një hapi tjilë që të bëhat një sale mëdhe të pakte në koncerteve. Kjo si të imë është do të jetë një motiv shtes për aktivitet kulturore. Këto aktivitet nacionale, zakonisht kime një, si të imë, një mirë kuptim permanent me grupët kulturore, me komunitetin e artistëve që mësë po këtë koronësi që është i financiare. Zakonisht aktivitetet të bënë me vullnet mirë, ma t'i bënë një farë legare e brendshme që kush du të futën kalendarë. Kjo është me nëjë. Tjetra për në aspekt një financiar mund të diskutane me drejtoreshen me njësonë të më të lartë, se nuk kemë qasë. Atëherë Sabri, falemderi shumë që gjithë e ku dhe irë dhe në program në ndjesit. Falemderi shumë, në nështë nuk e të përvit edhe një fakt të përmendi për të shkolla muzikës që nga dal për bot, faktikisht ka qenë gjithmonë promotori aktivitete kulturore, po dalë nga dalë po kryon një bashkëpunim permanent me qendrën e kulturës, edhe me sa dijon nga dalë kjo shkollë do të transformohet me një shkollë të mesmetarte, ku do të kenë fokusin edhe artet pamore dhe artet skenike, dhe në këtë formë
do të jetë gjithmonë promotori i shumë aktiviteteve kulturore në Ferizaj. Dështa të ndërlidhën të koncerti fundit që patëm për fund vitje. Shumë. Atë falënderit edhe një herë, e shpresoj që të qemi në aktivitetet tja. Shumë falënderit edhe për ju.